Betojem, se kur dorës ka me më prek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betojem, na virgjinin të me të priachme. Tu është një medal malit një cvet pa një mashku në veti. Ashtë e nalume mi bo pun të burrave. Ashtë që fat burin atje. Ka kanë gru, ashtë bo burnesh. Ashtë e nalume me prek pushkën. Gjuj! Pse nuk erdim? Kanë shumë e dhimshme me të pa. Aske pa kur një burë. Mirë një punë për i borë, si thonë? Të në sajve në të kujtë për ku lavoro së figatu. Jo. Allora, cosa cerchi, zio Mark? Zio, është sexy. Funksionon upesh, krejt. Qenë ka sosur kupa me ver. Në shtateshte që kupen, kupen vetën të piju.